Gjukata e tiranës saktoj masën e sigurisë arrest me burg për Sebastian Malin, që dyshohet si bashkëpuntor në vrasjen për motive gjakmarje të ishtë dënuarit Hekuran Billa, i cili në 2006 një kishtë e ekzekutuar dajën e ti prej lëmarku në Britaninë e madhe. I dyshuar e kundështoj akuzën, dërsa prokuroria tha gjatë një seance me dyrë të mbyllura, se ka siguruar prova që implikojnë atë në krim. Me një automjet tip smart të marrë me e qira në një servis në Shkodër nga daja e ti Viktor Marku, Sebastian Mali ka përshguar për afro një javë të gjitha levizjet e hekuran bilës. Ndo si thuet se pakor për para vrasis së bilës, Sebastian i shkojnë në një servis në Laprak dhe duke përfituar nga njohja e më pashme me pronarin, ndryshoj automjetin. Aty është pa isu me një automjet Nissan Micra, me të cilin shfaqet në disa kamera sigurijet të bizneseve, duke vëshguar lëvizjet e 20 vjeqarit nga kuksi, i cili i kishtë e vrarë daje në vitin 2006 në Britaninë e madhe. Si pas prokuroris, makina e drejtuar nga Sebastian Mali shfaqet thuese në të njëtën ko. Në të njëtat kamera sigurie ku shfaqet edhe automjeti Mercedes-Benz me Porto Bagash, i cili u përdo nga atentatorët për të qëlluar mbi 20 vjeqarin Billa. Në dëshmin e dhënë përhetuesit, pronari i servisit tha se Sebastian a këthi makinën në mbromje vonë dhe duke se diçka me të nuk shkonte, pasi ishte i skuqur në fityr dhe tërë tension. Bash me të shpjegona i ishte edhe një vajzë, por e dashur Sebastian Malit ka më huar të jetë takuar me të ditën e njarjes. Pas Malit për pare gjukatës pritë të daleve Viktor Marku, i cili dyshojt se organizoj vrasjen e kuksianit për të marë gjakun e të vëlajt, që Billa e ja qëlloj për vdekje në Angli. Për krimin e ndodhën në 2006, një gjukatë britanike e kishte dënuar kuksianin me e burgim të prijetëshëm. Pas ekstradimit në Shqipëri, gjukata e apelit vendosit të bëj njohje në vendimit të huaj penal dhe e dënoj ato për me 25 vite burgim. Në filin të 2019, Hekurambilla u lirua me kusht nga gjukata e krujes dhe duhet të pareqitej për një periud pësvjeqare për pare shëbimit të provës. Haj u qëllua për vdekje me 19 plumba në zonën e komunës Parisit.